Një foshnjë u gjetë e braktisur në zonën e plazhit në Golem të Kavajës. Nëna, një 22 vjeçare, braktisi foshnjën e saj pra një peme dekorative në këtë zonë që shihni edhe nga pamjet. Policia tha se ka identifikuar gruan banuese në Durrës dhe ka shpallur atë në kërkim. Ishte një kalimtar i rastit, ai që pikasi voglushen, ndërsa me shpejtësi e transportoi atë në spitalin e Durrësit. Ndërkohë, autoritetet e spitalit, pasi u njohën me rastin, njoftuan policinë, e cila u vënë në lëvizje duke identifikuar edhe gruan që e braktisi. Materialet i kaluan prokurorisë për veprime të mëtejshme procedurale.